Përshëndetje të gjithëve. Recepta e ditës së sotme do jetë pak sa e veçantë. Do përgatisim një kek, por jo ta pjekim në furrë, por do ta pjekim në zjarr. Në një dikan dhe sigurisht në banjomari. Zjarri duhet jetë i ulët dhe përgati 15 minuta keku është gati. Është i butë si fugjer dhe shumë i shijshëm. I shikojmë të gjitha procedurat rradh. Fillojmë nga puna. Në një enë të shkallëzuar, po e vendos në këtë enë pasi kthehet edhe më mirë në përthase. Syojmë dy vezë. I shtojmë 5 lugë gjelle të plota me sheqer, do mbushim 5 nga këto taset që shikoni. Sigurisht që sheqeri është opcional, mund ta shtoni ose ta paksoni. Një bustin me vanilje. Vazhdojmë ta përzijmë. Shtojmë në përbërje dhe 2 lugë gjelle me Nutella. Vazhdojmë ta përzijmë derisa të bashkohet të bëhet një me vezën. Është momenti për të shtuar kosin. Do shtojmë në fillim 3 lugë gjelle me kos për të përzier më mirë dhe më pas do shtojmë 2 lugë të tjera. Si e shikoni, receta është e thjeshtë se pak a shumë janë masat e njëjta. Shtojmë 5 lugë gjelle me sheqer, shtojmë 5 lugë gjelle me kos dhe në fund do shtojmë 5 lugë gjelle sigurisht të mbushura plot me miell. I shtojmë dhe një maj luge me sot buke dhe vazhdojmë të bëjmë përzierjen përfundimtare. Vetëm 5 minuta përgatitje është ky kek. Për 5 minuta ne kemi përgatitur brumin e kekut. E kemi gati, ndërkohë në zjarr kam vënë një tikan për të nxehur për të uvluar. I shtojmë taseve pak vaj ulliri. Mund ta përdorim nëse nuk keni nga këto tase, mund të përdorni dhe filxhan çaj. Është pa problem, i rezistojnë temperaturës së banjomarisë. I lyem me vaj ulliri, mund t'i lyeni edhe me gjalp dhe do t'i mbushim të 5 taset, kjo masë është vetëm për 5 tase, deri në gjysmën e tyre. Si e thash më parë, në zjarr un kam vënë një tigan i cili është fikës për këto 5 tase. Uji po vlon, tiganin e kam mbushur në gjysëm dhe vendosim taset. I vendosim kapakun dhe do ta lëm për 10 minuta. Shikoni si po ngrihet vëllimi. Gjatë kësaj kohe nuk do ta heqim kapakun. Shikoni si po rritet vëllimi i kekut. Më pëlqen ky lloj keku sepse del shumë i lagësht, del i butë dhe me shumë shije. E larguam nga zjarri, si e shikoni kunja del e pastër, e lëm të ftohet pak dhe më pas e nxjerrim nga kupat e pjekjes. Shikoni sa me lehtësi dalin, ende janë pak të ngrota, nuk janë ftohur plotësisht. I largojmë të gjitha nga kupat, i vendosim në një pjatë dhe i kemi gati për të konsumuar. Mundet ta përforcojmë shijen e çokoladës, duke i shtuar çokoladë shkrirësipër, por mua më pëlqen shumë edhe qumshti i kontesuar. Mundet t'i lëm edhe kek si janë ashtu, sepse janë tepër të butë dhe shumë të shijshëm. Shikoni sa i kulluar që duket. Është plot shije dhe me shumë pak përbërës. Kjo ishte edhe receta jonë për sot. Ju falenderoj që më ndiqni.